Qeveria ka nisur diskutimet me grupet e interesit për ndryshimin e taksave për vitin e ardhshëm, edhe pse ende nuk ka një draft përfundimtar. ABC mëson se parashikohen të bëhen disa ndryshime të ligjeve për procedurën tatimore. Në fokus të ndryshimeve pritet të jetë rritja e penaliteteve për ato biznese që nuk deklarojnë punonjësit dhe fshejnë pagat reale, si dhe nuk shoqërojnë me faturë mallrat. Për tatim paguesit e mëdhenj, penalitetet thuajse 10 fishohen nëse gjatë kontrolleve, rezulton se bëjnë furnizime pa fatura për herë të dytë. Niveli i gjobave ndryshon nga 150.000 lekë në 1.5 milion lekë. Vëmendje në ndryshimin e taksave i kushtohet edhe krizës energjetike. Në bazë të propozimeve të bëra nga Ministria e Financave, parashikohet që të hiqet TVSH për importin e druve për periudhën 1 janar deri në 31 dhjetor 2023. Po ashtu në ligjin për procedurën tatimore, është propozuar që të përjashtohet nga TVSH-ja në import, energjia elektrike e destinuar për të shitur në përmjet bursës shqiptare të energjisë, ndërkohë për prodhuesit e birrës, si vendase të huaj, pavarësisht sasisë së prodhimit, është vendosur unifikimi i nivelit të akcizës nga 360 lek për hektolitër në 710 lek. Për industrinë e qumshtit është parashikuar një lehtësi, pasi hiqet taksa prej 150 lek për kilogram për hirën dhe kremin e qumshtit. Këto propozime janë pritur me rezerva nga grupet e interesit, të cilat kanë kërkuar lehtësi fiskale në një moment që po përballen me krizë. Paketa fiskale për vitin 2023 pritet të detajohet në javët në vijim, për të kaluar më pas për diskutime në komisionet parlamentare. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.